Në një koktej rasti, të entin kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, ka ftuar të gjitha mediat e Kosovës. Me këtë rast, Mustafa ka falendëruar të gjithë gazetarët për bashkëpunimin e ngushtë që kanë pasur me LDK-n gjatë gjithë vitit. Dhe erë po i falendëroj që keni ardhë sot. Sot që kemi thirë me majtë në një konferencë për media, kemi dashjes bashku me ju të takohemi. Që falendërojmë për punën që keni bërë gjatë këti viti, për bashkëpunimin që kemi pasë me Lidhjen Demokratike, për opinionet e juja cilat i keni bartë në Kosovë, cilat janë shprehur pozitivisht në krimin e një klime politike, një klime demokratike. Dëshirojmë pashtu që edhe në vitin ardhshëm dhe në vitet që vijnë të kemi një bashkëpunim të ngushtë, një bashkëpunim i cili do të kontribuojë të ndërtimit të demokracisë në Kosovë, ndërtimit të shtetit ligjor, zhvillimit dhe prosperitetit tonë, për çfarë na jemi të interesuar si Lidhje Demokratike. Ju dëshiroj pashtu punë të marrë gjithë juve, shëndet, suksese, juve dhe familjeve tuaja, dhe dëshiroj që t'jemi në një bashkëpunim të ngushtë, në një bashkëpunim të përhershëm të mirën e qytetarëve të Kosovës dhe të mirën e përgjithshme të zhvillimit demokratik të vendit tonë. Mustafa të gjithë qytetarëve uroj festën e vitit të ri, duke dëshiruar shumë suksese.